Dy shtyllat të tensionit të lartë 110 kW janë rrëzuar në hyrje të Laçit në një ngjarje që dyshohet e qëllimshme. Siç tregojnë pamjet, vidat që mbanin të lidhur strukturën e hekurt janë hequr duke sjellë rrëzimin e saj. Teli dritave të shtëpisë, vetëm kur një gjumë një shpërthim të madhe këne ka nënstacioni, kishte ra shtylla e madhe. Ishte suhi e papame. Shihim mbrëmë darkë, ora 5-6 me fjallën fëk dritat, si të hiki drita, hik në ujën e. Shumë se dim gjithë këtë erë me këtu në lash me urzu të shtylla. Se kanë dy vetë janë bashkë të shtylla, e me urzu. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e së martës, ndërsa ekspertë të policisë dhe prokurorisë kanë nisur një hetim për të verifikuar rastin që mund të klasifikohet deri në një akt terrorist. Policia njoftoi se ka arrestuar një person të identifikuar si Sandër Nezha, ndërsa ai dyshohet se ka shkatëruar dy shtylla elektrike që bëjnë shpërndarjen e energjisë elektrike në disa zona në Laç dhe në Lezh, duke ju vjedhur elementët lidhës. Prej mëngjesit të së mërkurës, në teren kanë bërritur punonjësit e OST-s, të cilët kanë nisur ndërhyrjen për vënien në funksion të linjës së tensionit të lartë dhe rikthimin e energjisë elektrike, punë e cila pritet të zgjas për disa ditë. Ndërkohë disa zona të tjera në Lezhë u përballën me mungesë të energjisë elektrike për shkak të këputjes së telave përcjellës një natë më parë.